Vodafone Albania u vlerësua me çmim në forumin e 7 të komunikimeve elektronike Infocom Albania. Drejtori të përgjithshëm të Vodafone Albania, Zotit Dietlof Mare, ju akordua çmimin menaxheri vitit për kontributin e dhënë në fushën e komunikimeve elektronike në Shqipëri. Drejtori i përgjithshëm i Vodafone Albania, Dietlof Mare, në fjalën e tij, tha se puna e bërë për spektrin në këto dy vitet e fundit është vërtet fenomenale. Diem tepër i lumtur që jam pjesë e këtij forumi. Mendoj se ky çmim nuk është vetëm për mua, por edhe për skuadrën fantastike që qëndron pas meje. Në këto 4 vite në Shqipëri, kam parë tregun të zhvillohet, të ndryshojë dhe shihet qartë se si këto gjëra po formojnë të ardhmen. Puna e bërë për spektrin në këto 2 vitet e fundit është vërtet fenomenale dhe autorizimet e dhëna për frekuencat kanë mundësuar teknologjitë avancuara si 4G dhe 4G+. Këto zhvillime kanë vërtet vlerë dhe mesazhi që dëshiroj të përcjell është të vazhdojmë të punojmë fort në këtë drejtim dhe të nxisim formimin e të ardhmes digjitale. Vodafone Albania ka investuar vazhdimisht në vend për t'u shërbyer sa më mirë klientëve dhe kërkesave të tyre. Tashmë, prej 15 vitesh në treg, Vodafone ka qenë pararoj e shërbimeve dhe produkteve inovatore, si dhe një nga nxitësit kryesor të zhvillimit të sektorit të komunikimeve elektronike në vend.